un qëmë i lëmë vëzit, jem nga qytetë i shkollës, 30 vjeç. Unë kam pas një aksident me makinë, e cila në pjesë tjera më dëmtua dhe Honda, si shikohet letë, ka pas një devijim. Dhe në bas të jemi sionë që vendosëm edhe unë që të drejtoj, ose bëhet kjo ndërhyrë kjo gjikali si që të bëhen të estetisët. Kjo është një unë shumë e vështirë. Per due motivi. Uno è il fatto che è molto deviato. La fotografia si vede il setto nasale come è una curva. Il setto nasale, cioè la parte centrale del naso, è la parte più importante del naso. Septumi hundës është pjesa më e rëndësishme e hundës. Cioè il naso va dove va il setto nasale. Questa curvatura si può migliorarlo, la si può migliorare, però è difficile, se non impossibile, metterlo perfettamente in asse. Ciao. Është një rast i vështirë për dy arsye. E para është një arsye e përgjithshme kur bëhet fjalë për rinoplastikën. Lëkura është shumë e hollë. Është një lëkurë që evidenton parregullësitë që shumë shpesh ndodhen tek rinoplastika. Problemi më i rëndësishëm është asimetria, devijimi. Kjo traumë ka spostuar hundën e tij të gjithën nga një ranë. Çdo gjë shkoi mirë. Më mori më pak nga koha që parashikova. Pacienti do të jetë shumë i kënaqur padyshim, si nga ana e frymëmarrjes dhe ajo estetike. La respirazione e della dy ditë kisha vështirësi, pastaj vazhdova punën, nuk është Shumë bukur.